unë jam Valentina Bola, e kam 6 fëmijë, vetë e tjerë të arnoj me diplomë. A është i punësume antar i familjes ju? Veç burri kur ka me punu punon, kur s'ka vren. Çfarë punon ai? As tullarinë e punon. Është mirë. A keni marrë ndonjëherë ndihma sociale? Organizatës amerikane. Sa fëmijë ki në shkollë? 4. A mundesh me na kallëzu moshën e tyre? Djali i madhi ka 15 vjeç, djali i dyti ka 13, qika i ka 11, kjo tjetra i ka 7, djali i madh është në klasën e 8, i dyti është në 7, qika është në 5, kjo tjetra është në parën. Tina, shka është vështirësia që çdo ditë e has familja juaj? Na kajherë kena ma hungër, kajherë s'kena, peshe një gjendjen të anena që kena në për ojë. Që se kisha mujtë me ndryshu diçka? Çka kisha ndryshu? Una kisha pas dëshirë që tonin që knena shpi me maratu mirë, se na arnojmë qëtu që shpëna sheni me dhomë flejmë të antarëshe. Që më qitë dhomë flejmë. Tina, kur vendi komunal, a ka ardhur ndonjëherë një vizitu? Kur njëherë. Asnjëherë. Ja. Çka është shpresa që të marrën ty për më konë e fort, mi përballu këtë jetë vështirë që e keni? Fëmijët mu shkollu mirë, me pas të ardhmen e mira, me mi mu fëmija, se ta në për shkolla, qëta ka. Faleminderit. Të familja e zotrishe Qet Humaj, të cilin e kam këtu, dhe dëshiroj ta falenderoj për mikpritjen. Më tash Qet, faleminderit edhe një herë që na pranove mbrëma dhe kishim pas që ti na tregon pak më tepër për jetën tonë, biografinë, për kushtet financiare që i kemi këtu në shtëpi, apo qoftë edhe në Austri. Unë momentalisht gjendem në Austri, në më thonë ma tepër se 35 vite, e tash jam pensionist, dhe dëshiroj të kthehem më shumë ta bëj jetën Kosovë me lindjen time. Tash Qet, me siguri si çdo fillim, nuk është e lehtë. Sidomos kur shkojnë si rrihen në vend tuaj në Rrugë. Milionë me lindje na shumë zor, po kushtet ekonomike pat me vështira shumë për me dalë për jashtë. Mundu për familje. Jam babai i 4 fëmijëve, 15 herë babgjysh i bëm. I pa që keni e pa? Gjitha ato kushtet që kom menuar i kom pasi ëndër, vendar zhgondër, e falenderoj Zotin edhe shmetën time si më ka falë. Po mujtë me përballu punë dhe gjubetit e këtë sendë, si janë. Një faleminderit se një orë më bu vizitë, ju dëshiroj çdo të mirë sukses. Faleminderit. Tash Qet, kur ke shku mas parë në Austri, çka ke punu? Sa vjeç je punë në vakt parë? Unë i herë nuk kom pas kur zonë, vetëm si punëtor kom punu, nga 5 vite, atër kom kryer një farë shkollën veterintarisë, edhe kom vazhdu punën aty. Çdo fillim është i zorshëm, milion vendimje nuk kom mirë, po kushtet ekonomike në këqarë të bërë. Inshallah në be Zoti kthejmë tonë në lidhje tonë, që shkem qetë. E dim që këtë pasuri që i shohim shpinë dhe gjithçka që keni, është normal kontributi joti, po edhe i djemve gjithashtu. Familjes. Për na tregoni pak edhe djemë çka punojnë? Po. Djali i madh punon shkollën e tregtisë aty, edhe punon që do të thonë menaxher diçka për shqiptarën tonë për një firmë. Djali i dytë ka kryer shkollën e hotelërisë Tahiri, edhe e punon zanatën e vet. I vogël e ka kryer mashineri, inxhinier i mashinerisë. Më vogël djali, edhe ai punon. Unë tash momentalisht pension.
Në shoqërinë me fëmijët ashtu në si po kalojnë punën më shumë. Si kjo. Është një herë vjen ta kanë pushimi, domethënë vjen ka mujë korrekt edhe gush, çdo muj ditë, dhe i ka dy javë të që që kemë mundësi. Edhe unë e vi pa këndë ma shpesh se, domethënë, në benzinist, edhe kom qenë ma shumë, inshallah do Zotin vinë edhe fëmijë ato, nuk më presu dëshira ime atë. Edhe familjeve tjera, edhe shumë kontribute kom dhënë për vendin tim. Edhe nuk do të kurse kur herë që ose në muaj apet, më thonë se sa më mirë nuk ka kënësi se ti ndihmosh dikujt e ti ka kushtet barabarta me njëri tjetër. E jo më konë vështirë njëri veç për veti, ashtu nuk bën. Ma të shëqet e di se kini pas majtë më topi disa familje këtu për para. Po, A në hacëm pak sa familje kanë najtë e shpia ju? 3 familje kanë najtë e shpia, dhe më thonë pa pages, pa kurzion. A Edhe rrymë një kom pagu e ujnë, ato gjana tjera, plus ndihmu edhe me financime ka pak, se s'kisha si, unë e ha, ata më s'ha qysh, po, e vërtet. kisha si me kom. Tash, ka delë Zoti si ato familje kanë bërë banesat e vetë, diku shpije në vetë. E mojnë ma sa kanë pas jetu, sa katë këtu të shpia ju? Për sa vita? 4 vite gati. We think sometimes that poverty is only being hungry, naked and homeless. The poverty of being unwanted, unloved, and uncared for is the greatest poverty. As Mother Teresa said, we must start in our own homes to remedy this kind of poverty. As long as poverty, injustice, and gross inequality persist in our world, none of us can truly rest.